Jetën nuk e kemi të sigurt dhe nuk është në dorën tonë. Çdo moment, domethënë, pritet që ne të dalim prej këtu. Ajo që duhet ta pyesim veten tonë, a jemi të gatshëm për dalë para Zotit? A jemi të gatshëm për me dhënë llogari para Zotit? Si është gjendja jonë në qoftë se ne pas një ore do t'ia dorëzonim shpirtin Zotit? Prandaj, i dërguari i Zotit na thret që çdo ditë të jetës tonë, çdo ditë ama, ta jetojmë në raport me llogarinë para Zotit, sikur të jetë dita jonë e fundit në këtë jetë. Çdo moment, çdo takim me njerëzit që e ke, çdo përshëndetje me familjarët nga shtëpia kur del, s'ke nevojë të dalësh i hidhrum sepse nuk e di a do të kthehesh më. S'ke nevojë t'i lësh ata të ndihen keq ose runa Zot. Ë s'ke nevojë domethënë që t'i mërzisësh ata që të mos jenë të informuar domethënë ku je, si je, çka bën, sepse prindrit ë brengosen dhe mërziten. Domethënë reflektim mbi veten tonë, mbi gjendjen tonë. Njeriu në qoftë se është në raport të mirë me Zotin, ë kurdo që t'i vijë vdekja, më lehtë do ta ketë.